Për mbi 20 vjet, dosja e saj qëndronte në arkivin qendror të shtetit, mes mijëra dosjeve e miliona faqeve të shkruara për ata që u përndoqën dhe u dënuan gjatë regjimit komunist. Por më 10 shkurt, në 100 vjetorin e lindjes, dosja e Mosin e Kokalarit u hap përpara për të hedhur dritë mbi të shkuarën, për të mësuar emrat e atyre që e dënuan për jetë në vetmi, për të zhytur në dhimbje e vuajtje, ata që për 38 vjet e përndoqën në çdo moment të jetës. Kjo është dosja e Mosin e Kokalarit, disidentes të Burgosur e internuar nga diktatura. Historia rikthehet, këtë herë me kërkesë të vetë familjes, si e para dosje që hapet në sagën e mirat të tjerave, që për dekada u pluhurosën në arkivat e shtetit. Është dosje e vjetër, e paruetur mirë, ka shkrimet të saj, biografin, shënime, raportime e relacione. Detajet janë ato që e bëjnë atë të jashtëzakonshme, mbushur me foto e përshkrime të ditëve të saj, aktiviteti para dënimit nga gjykata, koha e burgut, apo edhe ditët kur ajo internua në Rëshen, madje edhe shëtitjet që ajo bënte për orë të tëra e vetme, në këmbë, ku shoqëri bënte vetëm lapsi dhe letra. Shkruante kudo, edhe në copa fare të vogla letre, për të mos harruar në asnjë moment se ishte e vetme, dhe këto copa do të mbeteshin kujtimi i saj i vetëm në botë. Mbi njërën prej tyre, ajo shkruante: Njoha 16 vjet burg dhe 22 vjet internim me përplasje sa ndej këtej. Çfat tragjik, më doli edhe sëmundja kundër, të paktën të kisha pak qetësi në vitet e fundit të jetës time. I gjithë materiali është ndarë në dy dosje. Në njërën përshkruhet i gjithë procesi gjyqësor ndaj Mosin e Kokalarit, dhe tjetra është kjo dosje, me etiketimin Top Secret. Në të përshkruhet mënyra se si Mosineja është përndjekur për gati 4 dekada, nga ta që njëshin si bashkëpuntore të sigurimit të shtetit, dhe janë 20 të tjilë, që kanë pseudonime nga më të ndryshmet. Mosineja kishte një vizion tjetër për të ardhmen e vendit dhe ky ishte ai konflikti për të cilin ajo u arrestu, mbili në gjyq, kryetari i gjyqit, një mos gabon Frederik Nosi, i thotë që i drejtohet me fjalën armike, edhe ajo i përgjigjë, ju thotë po dënoni, unë kam qenë në zonëse e Sami Frashit dhe ju po dënoni e rilindjen. Nga sala, njërës të cilët ishin të porositun nga sigurimi, që ta fynin. Edhe për sëri prap, kryetari gjyqit i drejtohet, shifët thot si kërkon populli për ty. Në tekin të anë. Sot do të kërkojnë për mu, nesër thot do të kërkojnë për ty. Aty janë të gjithë bashkëpuntorët me pseudonime, me aprovimin e këti ligji, do të grisët ajo perdja. Janë afer 20 në Moska Bohem. Ka pas edhe mërëna në Burgje, si stash, po edhe mas Burgut, kur doli ajo internu në Rëshen, ka ba një jetë krejtësisht të mbyllën, sepse njerëzit kishin frikë me i folë,
Edhe familjarët? Edhe familjarët e tyre sigurisht se vetë kishin pasoja. Edhe familjarët nëse do të shkonin me taku, do të kishin pasoja. Dhe ka qenë një luftë e të mërshme klasash. Ajo bënte një rrugë të gjatë, aq sa mund të quhet ajo rrugë që shëtiste vetëm, sepse shifështë si armike e partisë. Musineja njihej ndër radhët e bashkëpunëtorve me epitetin armike e rrezikshme. Se çfarë rreziku vjen një intelektuale si Musinej Kokalari, vetëm ai lloj sistemi bën të tilla arsytime. Vdekja e saj ishte ashtu si vetë jeta. Ajo ka vdekur në 83-shin, ashtu si që jetoje vetmume, edhe vdekja e saj e vetmume, e kanë hip në një riportabel. Riportabel është makinë me një karroceri prej hekur që mbanin qimento, betonar për ndërtime. Është varos ka njerëzit e komunales. Dosje që nuk kam para, që është dosja formulare e Musinej Kokalari, është dosje që është hapur nga sigurimi i shtetit të asaj kohë, është hapur në vitin 45. Për 38 vjetë ajo është ndjekur si në momentet e para se sa të futej në burg, është ndjekur gjatë periudhës që ka qenë në burg dhe më pas gjatë periudhës e internimit në Rëshen ku ka shkuar. Sigurisht që në këtë dosje të gjitha raportet janë pjesë edhe nga bashkëpunëtorët, por që për të njohur familjarët, konkretisht se bashkëpunëtorët në këtë dosje janë të me pseudonime, janë të kodifikuar, për të njohur me kush kanë qenë këta persona, pas një vlerësimi që do të bëhet nga autoriteti dhe pas deklasifikimit, do të kenë mundësinë që të njihen me çdo detaj. Ajo që ka familja kërkon të di është kush e ka përgjuar Musinej Kokalarin, kush e ka përndjekur hap pas hapi për gati 4 dekada, ishin të afërm apo miqë të saj. Deri në këtë moment edhe ne antarët e autoritetit nuk jemi në gjendje që të flasim, sepse nuk e dim. Nuk e dim konkretisht se kush kanë qenë dhe çfarë lidhje kanë pasur me të ndjerën Kokalari. Por, nisur nga eksperienca përgjithsisht bashkëpunëtorët, përzgjidheshin nga rrethi i të njohurve, rrethi i miqve, rrethi i familjarve, sepse ishin ata që kishin akses tek jeta e saj dhe ishin ata të cilët mund të informonin për aktivitetin e saj. Por, realisht ne nuk dimë gjë, sepse edhe për ne, emrat konkret të bashkëpunëtorve janë ende të panjohur. Dosja e Musinej Kokalarit ka vetëm 119 faqe. Nuk përbohet vetëm nga raportet e hartuara në ato vite nga bashkëpunëtorët e sigurimit, por edhe nga detyra, plane, biografi, një sër metodash të përdorura në të kohë për ndjekjen e personave. Top Channel publikon për herë të parë atë që ka në dosjen për Musinej Kokalarin, njihet si koncepti i social-demokratëve, material që përmblidhet në vetëm 23 faqe, që ishte edhe platforma që Musineja kishte hartuar për vendin. Njerëzit që duhet të qeverisin vendin duhet të vinë nga radhët e arsimtarëve, mjekëve, artistëve. Për 6 muaj me radhë një grup prej tyre duhet të shkojnë në terren, në çdo cep të Shqipërisë, të takojnë njerëzit, të njohin realitetin e tyre, pastaj të ulen të gjithë bashkë dhe të hartojnë një platformë të përbashkët. Më pas, po aty të shkojë një grup tjetër, të bëjnë të njëjtën gjë për 6 muaj, të kthehen dhe vetëm kështu mund të kemi një program të denjë politik dhe ekonomik. Për këtë platformë Musineja u dënua me burg.
Pas dënimit të internuar në Mirdit, kur nisi të punonte me beton, tulla e laç, një kolegi saj, spiune, peshkpuntori i shtetit, i kërkonte gjatë orarit të punës të bëni pushim, duke i thënë: "Mjaft se u lodhëm, në fundja ne shumë pak paguhemi." Dhe Musineja shkruhet më tej në dosje, i citon një fjali të shkrimtarit francez Jean-Jacques Rousseau: "Papunësia është shkak për veset të këqija." Bashkëpunëtori i sigurimit dhe në raportin e bërë për atë ditë shkruante: "Musineja më foli për një zhak, por nuk e di për kë e kishte fjalën." Ajo që pam ishte vetëm dosja sekrete, ka dhe dosje të tjera, material rreth 1000 faqe që është në arkivën e Ministrisë Punëve të Brendshme, e cila bashkë me këtë material janë digitalizuar të dyja dhe po përpunohen. Pjesa e Ministrisë Punëve të Brendshme ka pas më shumë të bënte me dosjen hetimore gjyqësore, që një pjesë e saj nuk ka qenë klasifikuar tepër sekret. Kurse dosja tepër sekret që ju njohët është dosja që është edhe e reja për familjen dhe për publikun, që një pjesë e saj edhe është publikuar. Hapi parë është komisioni njihet, autoriteti njihet me materialin. Bazë të kërkesës familjes, neve po i ndjekim hap pas hapi kërkesat e tyre. Ato u njohën në vijat të trasha me volumin e dosjes. Publiku gjithashtu me vendim të autoritetit u njohë me ne publikuam ndërshkrimin e zonjës Musine për platformën e socialdemokracisë në Shqipëri, një material rreth 23 faqe, shumë iluminus, shumë i pjekur, do thoja edhe për kohën kur ne jetojmë, dhe është për t'u admiruar se si 28 vjeç, vetëm 28 vjeç, ajo është në gjendje të artikuloj kaq mirë parimet. Kërkesa tjetër e familjes ka të bëjë me materialin tërësor, ata duan biles të kenë një kopje të kësaj dosje. Rruga për ta bërë përpunimin e dosjes kalon në përmjet verifikimit të gjithë individve që shfaqen në dosje dhe fshirjes e emrave të ashtuquar të persona që janë palë të treta, pra që nuk janë të përfshirë në raportin dënues ose e prekur dhe bashkëpunëtor ose operativ ose oficeri sigurimit personel. Ishin disa dhjetra persona, identiteti i tyre bëhet i paleqëshëm, procesi është digital. Duhet thënë që nuk janë procese të thjeshta, megjithatë ne kemi bërë disa ajustime të shpejta. Më e mira dhe më e bukur do vi më vonë kur digitalizimi të ndodhi në shkallë më të madhe. Gjithsesi ne kemi filluar ta bëjmë si proces dhe hapi tjetër është pastaj edhe zbulimi i identitetit të bashkëpunëtorëve që ju e pat në dosje janë goxha mbi 20 veta. Këtë mënyrë e ruajtjes nuk është adekuate, nën ka probleme sidomos në disa vende të lagështirës, të prejcëve, do thoja deri diku te nga zjarri, nuk janë shumë të sigurta. Dhe për sa i përket punës teknike me to, shumë pak është përdorur teknologji për të mos thënë fare. Akoma janë regjistrat, skedat, janë të ruajtura në formë në letër. Ajo që është misioni kryesor i autoritetit është që pikës pari nuk do të ketë më të fshehta, nuk do të ketë më gjëra që do të përdoren dhe keq përdoren. Gjithçka do të bëhet transparente. Familjarët do të njihen me dhimbjen, do të njihen me ata që ka shkaktuar dhimbjen, kuptohet për gjitha rastet që do të vlerësohet e mundur një gjë e tillë, dhe dosjet nuk do të përdoren më për as për të shantazhuar, as për të trilluar dhe as për iskenime nga më të ndryshmet. Por do të bëhet një proces transparente që jo vetëm dhimbja të pasqyrohet, por edhe ata që kanë kontribuar dhe kanë shkaktuar këtë dhimbje të mos ketë më asnjë lloj enigme për të mbajtur e fshehtë. Por nëse për familjarët apo për vetë autoritetin, për hapjen e dosjeve, ky proces do t'i thë dritë mbi të shkuarën, që vjen të mundoj edhe sot, Fatos Klosi, shkreu i shërbimit informativ shtetëror, thot se përveç shuarjes së kuriozitetit, hapja e dosjeve nuk shërben për asgjë. Dosjet po të ishin hapur dhe të bënin efekt të shoqërisë shqiptare, do të ishin bërë 91-shin, 92-shin, që mbase kishte efekt direkt. Vendosesh me ligj që këta njerëz nuk mund të ishin të tillë aty, por mbasi të studiosh rast pas rasti edhe gjithë bashkë. Për një sot, hapja e dosjeve ka vetëm më shumë natyrën e shuarjes si një kurioziteti. Nuk mund të influencoj në shoqërinë shqiptare, çfarë do bëj. Ja u hapën dosjet, ja dolën edhe ca pseudonime gjatë hapjes së një dosje. E pastaj, për familjes mund të ketë drejtë. Pse? Se familjes di asgjë.
familia s'di asgjë, në qofë se ata bashkëpunëtor, duke qënë bashkëpunëtor, në shërbim të ati, ati regjimi, kanë thënë të vërtetën, unë nuk shofë ku shkrimi. Tu hapë dosje dhe kanë thënë këshu këshu për filangët. Ata njerës, asë njëzë tani se di përveç asaj vetë, që si është e vërteta. S'ka shkelur asë një ligje, asë të tërë shumë asë sëqëm. Dhe që zëdënohen do të me ligje dhe sëqëm, se ligje të s'kanë fëqi prapavetruse. Për Fatos Klosin, ata që njëshin si bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit, në ato kohë ishin njerës të nderuar. A ligje të atëhershme, të ishe bashkëpunëtor, regjimi e konsideronte që ishte njeri i nderuar. Njeri që i shërben dhe shtetit, njeri që pondimon dhe shtetit në luft kundra gjithë armiqve që ishin të urur kundra në tia. Kjo ishte propaganda. Atere mbuloheshin shumë gjëra dhe regjimi nuk donte ta çfaqte që ishte diktatorial, pavarësisht se e thonte diktaturë proletariati quhesh, por në fund fundit mizoritë e vërteta nuk ishte qef ti tregonte. Ndërkohë që sot kanë qef ata që merren me këtë punë, që ti zmadhojnë më shumë se që kanë qënë, nuk dhëm, për vetën e tyre. Që të tregojnë që kohë unë jam luftar dheri në fund, në luftën kundra komunitë. Ka 26 vjetë që ai sistem. Sështë më bashkëpunëtori të rriqet në bashkëpunim me një qëllim plotësisht caktuar. Nuk të rriqet bashkëpunëtor, hajde bëhë me ne. Ska si kuptim, nuk bëhë për këtë qëllim. Bashkëpunëtori të rriqet me qënë se e njef një rreth për të cilin ti e interesuar. Lufta, there, bëhesh me ata që quheshin armiq. Dhe armiq kush ishin? Ish klasat sunduse. Shumica e bashkëpunëtorve ka qënë nga të persekutuarit që i quhem nësot. Pse, ata dinin për të persekutuarit e tjerë, të tjerë. Ata dinin që a thuesh në të rrethe më të ta. Kështu që për mua, apja e dosë, në gjera e emrave, që ka një kati si të ndërnosh dhe hera ta njerës. Sot po ta shikosh, që vlerë e ka? Ja, vetëm të vlerë që do. Do bëhet galat në për gazetë, do dali emri, pas ka qënë dhe kuj, pas ka qënë dhe e. Nuk ka në vlerë, ja, po janë në pension, o janë nga fundi i karierës. Tani ti thuash bashkëpunëtor një me këtë luftë të madhe që është bërë kundra tyre, me këtë balë të madhe që është hedhur kundra tyre. Ti thuash një të riu bashkëpunëtor, aje e quen kriminel. Dhe të hapen për të mbyllur, kuj mua bet njëre mirë. Por nuk presë, do mbyllet duke sa në mamë, ja i pa. Klosi thot se një pjesë e dosjeve, ende sot nuk duhen prekur. Dosjet e zbulimit që kanë ngarë njëri. Dosjet e zbulimit janë dosje shumë të rëndësishme, se lidhen me gjithë aktivitetin e botës kundra Shqipërisë. Dhe në aktivitetin e botës hynë edhe shqiptarët në mërgim, po dhe shtetet të tjera. Ta ishin dosjet e zbulimit. Dosjet e kundër zbulimit janë akoma më interesante. Pse, se ato është lufta që është bërë me shërbimet e huaja brenda Shqipërisë. Edhe ato nuk u asgjësuan dhe nuk kanë këtë vlerën, nuk do hapen ato, besoj do ishte gafë shumë e madhe në qëse do në matëmoheshin të loj dosit. Dosit që do hapen, janë ato dosit që lidhen me aspektin persekutiv të ati regjimi, këtë besoj. Dhe që lidhen tamam me këto dy nene, me agitacion propagandën, se këto ishën ato që i futë që njerët brënda, dhe me tentativë në aratisjes. Për si e kujton sot familja Musine Kokalarit, këtu kundërshtare të regjimit komunist? Unë jam rritë me kujtimet e gjyshes time, kryesisht, të më thënë, unë e kam njofë Musinen pak, po e kam njofë shumë nga tregimet e gjyshes time. Ajo fliste për ditë, pra ky lloj edukimi ka qenë për ditë, që më fliste për ditë për gjyshin, për Musinen, për jetën që kishin për para tragedisë, që thoshtë ajo, për gjithë atë jetë para 24-ës. Nësa Musinene kam njoft në episodet të ndryshme, në moshat të ndryshme, në ato momente që ajo vinte në shpinë tonë. Kam njoft ose e mbaj mund për herë të parë 8 vjeç, ose 9. Linda kujton takimin e parë me të pas shumë vitesh, kur ajo dërgjej në spital nga sëmundja, sërish të vetme. Aty, në atë takim, do më thënë, u përqafum gjatë të dyja, përqafum shumë gjatë, edhe unë u emocionova me thënë drejtën. Dhe ishte ajo që më të rohë që më vrejtjen dhe më shtyu nga vrejtjen dhe më tha shikoj, Linda, asë njeri mos të shikoj me lotë në sy asë njëherë. Ajo, kishte ndryshuar, sigurisht, po më shumë kishte ndryshuar unë, dhe më thënë, sepse po t'i është 14 dhe pastaj 17 vjeç, ndryshimi është maj madhë. Po, unë njoha për njerë. Besa e Musines,
vajza e të vëllait me të cilin shkëmbente vazhdimisht letra dhe ishte shumë e lidhur, kujton një fjali të shkrimtares, kur ajo ka qenë vetëm 20 vjeç. Ajo çfarë bën përshtypje është që një vajzë 20-22 vjeçare e vetme në Rom arrin në konkluzionin dhe thot Lirinë unë e kërkova gjithandej por e gjeta brenda vetes. Pra po flasim për vitin 40-42. 41-42. Është, do të them, parakoshmëria mos në kokalarit është e pakrahasueshme me asnjëri do të thosha unë, mbase nuk jam shumë objektive, po mendoj që ajo ishte shumë para kohës vetë. Për mendimin tim, Musineko Kalari qëndron diku këtu, e këton, diku lartë. Është një figurë e përkryer, të paktën në mendimin tim, është e pa atakueshme nga askush. Linda, në emër të familjes Kokalari, i ka kërkuar autoritetit për hapjen e dosjeve të ish-sigurimit të shtetit, zbardhjen e të vërtetës për jetën dhe vdekjen e saj. Por a do të mjaftoj kjo për të shuar dhimbjen e familjes? Unë nuk di të them a do shuhet dhimbja apo jo, e para unë nuk e kam marrë akoma dosjen. Kuriozitet, nuk është shumë kuriozitet se sa të dalë vërteta. Do të thonë të dihet se kush është kush. Pak a shumë dosja Musineko Kalarit flas për dosjen procesuale, dihet akt akuza, dihet mbrojtja, dihet kush është prokurori ose kujon. Ajo çka është më interesante pastaj është dosja tjetër, pjesa tjetër ku ajo është ndjek hap pas hapi për gati 40 vjet. 20 bashkëpunëtorë të ish-sigurimit të shtetit që për 40 vjet përndoqën e spionuan Musineko Kalarin, së shpejti do të kenë një emër dhe shkëndija apo piktori do të përballen me të vërtetën publike. Ky është një proces që sapo ka nisur dhe duket se do të ketë një rrugë të gjatë, edhe pse është me shumë vonesë tek ne. Debati për hapjen e dosjeve e ka shoqëruar politikën dhe shoqërinë shqiptare përgjatë këtyre 27 viteve të demokracisë. Në disa vende ish komuniste, dosjet u hapën dhe u pam si çlirim nga e shkuara. Ndërkohë në Shqipëri, dosja e Musineko Kalarit është e para. Autoriteti për informim mbi dokumentet e ish-sigurimit të shtetit sapo ka nisur rregullimin e të gjitha materialeve. Kjo është godina ku do të shfletohen dosjet e pluhurosura ndër vite dhe të drejtën për t'u informuar do e kenë institucionet dhe individet, siç edhe parashikohet në ligj. Koha do ta tregojë se sa i vështirë apo i lehtë do të jetë ky proces, dhe cilat dosje nuk janë prekur deri më sot, dhe mbi to do të mësohet e vërteta, apo cilat dosje janë shtukur ndër vite, dhe a do të ketë çlirim për shoqërinë gati 3 dekada pas rënjes së komunizmit.